të nderuar deputet, të dashur qytetar, ndjes Martin për jetën që nuk ta ruajtëm dot. Ndjes familjes së Martinit për dhimbjen e përjetshme që ju lam në gjithë. Kjo ndjes është në emër të qeverisë shqiptare. Ligji për buxhetin e shtetit duhet të ishte ligji më rëndësishëm që ne diskutojmë në mënyrë të përvitshme në sallën e parlamentit. Por gjërat e rëndësishme në vendin ton janë bërë të parëndësishme. Teksa shoqëria jon mbetet kureshtare, korrupsioni harton buxhetin dhe buxheti si biri mirë është bujar me korrupsionin. Ai shërben qeverisë dhe jo Shqipërisë. Shqipëria dhe qeveria sot janë në konflikt. Qeveria po e grabit atë. Qeveria i merr në xhepat e qytetarëve dhe parat i çon në xhepat e klientëve të vet në oborr. Në vizionin popullor, antarët e qeverisë duhet të ishin të shëndosh, por jo, janë fitness, bona salute, sharm e vezulli. Babzilandi është toka e qeverisë. 110 milion euro me një dorë i mori Beketi, na thuaj që do merte ndotës rokun. Por mori milionat e taksa paguzve, mori pensionet e shqiptarve. Ndotës roku si patrioti vërtet ndenjë në Shqipëri dhe aji nuk e trautoj qeverin në këto ditë të zeza dhe po i shërben sa mundet, si duhet e ku duhet. Shifrat janë transparente për punet publike dhe investimet kuptohet. Do të shohim kush do t'i marë tenderat, cilet janë oligarket, vetëm emrat nuk kanë të shkruar. Ata nuk dalin kur në pension, nuk kanë nevoj për 4.000 lekshin që ju shtu vitin e shkuar. Qeveria pakicës nuk ka hallin e shumicës, por në pranverë edhe formalisht do jetë pakicë. Shumica shqiptarve nuk janë ekonomist dhe mbase nuk i kuptojnë shifrat, ashtu si edhe filozofet që prapa drurve nuk e shohin pyllin. Por të ke pa kuptueshmja, është magjia e këtij buxheti, tek rrëmuja që ndron marifeti i tij. Tek e imagjinueshmja, ajo që të gjithë imagjinojmë, fshihet lezeti. Ky është një buxhet gazep. Njeriu nga natyra bën përpjekje titanike për t'u qartësuar. Është në natyrën e tij kurioziteti. Uliksi, jo ulësiu, ne ka mësuar këtë. Në familje ne kemi të ardhurat që vijnë nga pensionet, asistenca sociale, nga të lypurit, nga pagat, bizneset, apo prurjet e tjera. Kemi natyrisht shpenzime, ato shtohen gjithnjë më tepër. Të ardhurat për vitin 2025 për buxhetin e shtetit parashikohen të jenë 7.5 miliard euro, ndërsa shpenzimet 8.2 miliard euro, ose 700 milion euro më shumë se të ardhurat. Ku gjenden zakonisht të para? Ashtu, sillen e familje, shpenzimet mbi të ardhurat përballohen me borxhe, të cilat i ngarkohen se cilit prej nesh, por edhe femijive e nipërve tanë. Kur ne duam të shtojmë të ardhura dhe e kemi bërë shpesh, përpiqemi të punojmë më shumë, ose të gjejmë një punë të dytë, e kemi bërë shumë herë në jetë. Tani qeveritarët tonë nuk besojnë se bëjnë këtë. Pra nuk është Edi Rama apo Elisa Spiropali që do të përpiqen të punojnë më shumë, që do të bëjnë një turn të dytë, do të na taksojnë më shumë. Natyrisht, këtu disa për jush, kolegë të mazhorancës, po kërkoni punë të dytë. Uroj ta gjeni shpejt, jo prej fukarallekut, po prej defit, nga shijet e të mallit, sepse i duhen ushtarë të rinj, energjik, maratonamak, me fjalën tokmak dhe mendimin guak. Tani qeveria jonë ka menduar që shpenzimet operative
dhe ato të mirëmajtjes për qeverisin vendore të rrisë me 3.7% ose 25 milion euro. 50 milion euro i keni menduar për procesin e rindërtimit, bukur fort, shumë mirë, lëmshuria, dora në zemër, lotet e qashtër janë karakteristikat e kësaj qeverie. Lexova para ca ditësh një shkrim tek Ina Media, një media mbështetur nga miq perëndimor, që sipas investigimit të saj rezultonte se miliona euro të rindërtimit kishin shkuar në xhepat e personave të dënuar për përfshirjen e krimit organizuar, kur dihet e denon ligji dhe morali këtë. Por ata janë miq tuaj. Para e bardhë në ditë të zezë, ndaj i darovisni, në zgjedhje nuk shkuat kurrë pa ta, të paktën jeni mirënjohës. Bravo ju qoftë. Çfarë do të thoni tani? Që këto i bëri ai, Tigri, Qerrataj, Qafiri, Derbederi, numri 2 i qeverisë, Zeventi Edi Rame, Sarben Ametaj, kur ishte ministër i ndërtimi, por shkrimi fliste edhe për tenderat e kohës suaj, madje tek këtij aktualiteti, i cili ulëret ka shumë. Arsimi dhe shtendësia që i kishit premtuar se do financoshin 5% të GDP-a, se cila e dyta falas, madje prej 12 vitesh, vazhdojnë të mbeten të nën financuara me 2.9% dhe 2.5%, largë, shumë largë prej premtimit të vitit 2013. Po ndalem të shëndetësia, kolegët e thanë, denoncimet e një gazetari kurajoz, Osman Stafes, kanë impresionuar publikun për të smurët e onkologjiku, të smurë me tumore dhe kancer që i kanë asë të nevojshme ato barna jetësore. Ave, Osman, për kurajën njërzore e profesionale, sepse ke patur dhe presione. Edhe në 2025-ën, pacientet që fati kesh i bënd të trokasi në dyrët onkologjikut do të përbalën në mungesa i lachësh. E kemi qartë. Tani të flasim pak për pensionistet. Ju do thoni, zhduhen pensionet. Mi afton të shihni kryeministri në televizion, që të shkrin me qyfyre. Thinjat e ti shtohen për halët e pensionistve. A nuk është boll kaq? Me tepër do t'ishte llastim. Partizanët ndarin një lajthi në 8 pjesë. Pse këta nuk do t'a ndajnë një domate zemërkau, po në 8 pjesë? Po e fillojnë nga familja ime, që mos merrem me të tjerët. I mat ka punuar 47 vjetë, merë 165.000 lekë të vjetra, nëna ime 80.000 lekë në muaj të vjetra, të dy bashkë 225.000 lekë të vjetra. Tani drita ujë, ilaçe, ushqim e veshmbathje bëjnë vetë hesapin. Kjo është, ky buxhet është hipokrizi në fakt, është fyrje, është humbje kohe, por është një rit kuvendor. Që të preken në sedër pensionistët e mos të kërkojnë pension, sidomos ata që votojnë Partinë Socialiste, nuk është çudi që të dalë bela me dy shpata mbi shpinë kundër opozitës, duke ngrënë buke gjizë të bën inspektimin me kamera në rrugët e Shqipërisë. Nuk është çudi që ta ulën balla të shqepet me buk misri, me djathë e qep, me torb të kulton, nga Londra në New York. Në avion a i lutë ulltare të marrin nga pak për të zgjuar mallin për adhlen dhe për të votuar Partinë Socialiste, duke i siguruar se janë qep bio nga Librazhdi. Ulësiu mund të kafshoj një mollë dibre, por ka frikë mos i delë si Adamit, dhe një torbë me gorica që i shtrëngon fort se arrëmben gongja, që e ka zanat të ngrenit dhe e ka të mallë tahman. Delina, të vesh një përparë sa mvisash, me që punë nuk kase si për marshit oligark, i ndreqin vetë punët e tyre, pa pasur nevoj për ministreshën e si për marris. Ajo përgadit papare, ata që janë nga jugu e din, për kolegit ministra dhe u shpërndan në mbledhjen e qeverisë që të hanë, të shtojnë dhëmshurin. Anila u hel pak qumë shdele e të pazir. Dilua ha dy ko që u liri sade, o gërta ha kulaq shpijet të tekur. Majko, pihir, dëndet në patate kuksi dhe gjezdisi vetmuar në bregore të rreth aeroportit duke kënduar këngën Jalla, shofer, jalla, jalla. Klosi ja të rezit me margerin të prulluar në fir, vengu për typet mbi një gavet alumini, ushtrije plot me grosh dhe merri në
Nuk mu... Jo, po, po, po nuk i kam unë minutat se do thonë pastaj do të dëgjon të emrin e saj. Ju lutem. Ju lutem. Tani, e kemi bërë për gjithë. Atere, kush ja jep minutat, zoti Gjek Markaj? 2 minuta. Jo, kalojmë minuta atere. Nga kush? Nga zoti Noka? Po, edhe 2 minuta, zoti Noka 8. Atëherë, Niko, të lutëm, më jep kasemi. Atëherë, Niko të mbështjell nja 2 kërnacka me gazet, si kinë se fakir, që lyroset shpejt, por nuk i ha, se i trokaret stomaku nga delikatesa. Toni të mbajë thaci për kreshme, edhe pse kreshma dhe pashka janë larkë, por dobësimi për juris e vetë stimuluar t'i shtonë shpresat e vazhdimësis. Bora të shtërngoj një vezë të zirë në dorë, mbi të cilët mendohet të ha apo t'ja vërtit në surrat Ministrit të Financave që e la Ministrinë e saj me kuletën bosh. Me gjithë do i punoj qindin të platforma që duam për deputet. Ky tipi policisë, të mbushet me byrek dhe me pas të lepi gishtat bipoturet e ti. Pastaj vet e dirama të përzijet e haj trahana në një rap se jo që bënte nën zyraja e cila bëri kurban line vetme për trimat partizan. Dhe në fund fare, Elisa me naze hirusheje duke pir uj kroj nga zabelet kodrinore, ku ka korur veç fitore dhe e merë poplin për dore, e përzije me pak limon, që të mos i rëndet në tabjate, dhe të mos prish gojen me të rryrë në opozit. Kështu pra, nga një anë i talni, i përdorni, i shfrytëzoni pensionistet për foto, video, takime, puthje, përqafime, e këndej nuk e urristi pensionin, vetëm 1%. Dhe në fund, po e shkurtoj shumë, se pas kam bërë një fjalim të gjatë që ditrisht, po ju lexoj vetëm pak vargje të poetit socialist që është krenari e Shqipërisë për baballaret, Dritor Agolli, pra për pensionistët. Shkojnë motët.